On This Day. 1639, lindi Jean Racine, dramaturg francez. 1854, lindi Arthur Rimbaud, letrar francez. 1859, ditëlindja e John Dewey, filozof dhe psikolog amerikan. 1940, ditëlindja e Nejat Ibrishimovic, letrar boshnjak. 1946, lindi Elfriede Jelinek, letrare austriake dhe fituese e çmimit Nobel për letërsinë në 2014. 1949, lindi Reza Kukanovic, shkrimtar boshnjak. 1958, lindi aktori i famshëm Viggo Mortensen. 1966, ka ditën e lindjes Stefan Raab, komedian gjerman. 1967, lindi Monica Ali, letrare angleze. 1971, ditëlindja e reperit amerikan Snoop Dogg. 1971, lindi Dani Minogue, këngëtare australiane.